Përshëndetje gjithëve dhe mirë se erdhët te kjo super video e re, ku sot kemi për të bërë PvP me fansat. I kemi shkruajtur dhe i kemi thënë: "Hajde bëjmë një PvP." Ato më kanë thënë parët: "Hajde bëjmë një PvP, please, një PvP", dhe më ka thënë njëri për Swaggy Brosin që ka, edhe unë do të vej Tank Tank ele Tank Diamant. Në rregull, çuna. Tani ta shkruajmë username-in e atij tek Duels Machina dhe shpresoj që ta fitojmë. Ta shkruajmë këtu tek friendsat, sepse kemi friends neve atë. Dhe neve kemi zgjedhur që ta bëjmë vetëm bet dhe me dus, çuna, dhe t'ja çojmë tani, ta bëjmë invite atë lojtarin dhe ta shkatrojmë në duel, t'ja marrim Swaggy Brosin, çuna. Okej, çuna, jemi duke u bërë teleport për tek dueli dhe ta shikojmë se çfarë ka për të vënë ai dhe se çfarë do të vejmë ne. Shpresoj që mos të gënjej që ka Swaggy Brosin për Tank Tango, bro, është gjëja më mu të mundshme. I kemi thënë që me bë bet me dusa edhe nuk e di qa do vej ky. Unë po e vej Tank Tangun dhe të presim se qa do vej ky, çuna. Hajde. Që e ka fan si Roelit. Nuk ka fan si Kim Legeni. Shive si e ka username-in. Ka kopju user y Swaggy Brosi. Ka kopju userin e Roelit, o çuna. Ta bëj ready unë, okej. Okej. Accept. Bëj accept jo, bro. Nëse ju pëlqejnë sa më shumë këto video, bëjni një like, bëjni një sub dhe të shkojmë sa më shpejt 5000 suba, çuna. Jomër. Shive, çuna, si ja vjellim neve Swaggy Brosin tit. Shifeni. Shive si merret Swaggy Brosi. A, i kuq. No, bro! Nuk ka mundësi, nuk ka mundësi, ec, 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 ec. O, bro! S'po i gjuj do t'i zive rrasën. O, mut. Ec. I shkurtër. Ti s'bon do të gjë. Ec. What the freak, bro? What the creek? Mere, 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 please. Bëni një like, çuna, bëni një sub. Swaggy Bros! Swaggy Bros, hajde ke lali! GG! 1-0 për ne, çuna. Okej. Ky ishte ALT-ja këtij çunit, sepse tek ALT-ja tjetër kishte spaghetti, se qa ngatroj kishte burgero, garama. Okej, çuna. Lock in, chat, lock in. Mere, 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 mere. Ik, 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 ik. GG, 2-0. 2-0, kështu fito bossi, çuna, kështu fitohet. Kështu fitohet. Sa i barum. GG 3-0 fitohet roundi, çuna, 3-0 e morëm Swaggy Brosin. GG. Okej, çuna, u fitua Swaggy Brosi. GG, bro. Super, super PvP që fitohet. Tups, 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 tups. GG, çuna, shkoj me PvP-n tjetër. Nuk e di se qa do ketë ky fansi tjetër, po gjithsesi. Qa do të vej ai, do i vej dhe unë ofertën time, çuna, po nuk e pranoi. Se di. Okej, çuna, po bëjmë teleport tek dueli dhe të shikojmë çfarë do të vej ky fansi dhe besoj se do ta mund, çuna. E kam një parandim, po gjithsesi nuk mund t'jetë e vërtet, po për PvP e kam të fitume, këtë ta dini. Okej, do e vej vetëm bet. What, në iku, bro? Nuk e di, ta shikojmë që do të vej ky çuna. Oh my God, ka vën. O pal, mos e ndro, o çun, vije ke tjetra. Vije. Okej, e vuni, Los Spugi kombinacion, yin yang që është. What the fuck, bro? E kemi lënë për Los Spugi kombinacion, nuk ndrohet më, çuna. Ready e kam unë për vete. Tani na ka mbetur vetëm për me vën accept, çuna. Besoj se edhe një ose dy PvP tjera kemi për të bërë. Është bo vetëm e bet, bro. Vetëm bet ishte aty, bet only, dilte. Vetëm bet, çuna. I pari kush i qon tre. Mere. No, bro, për pak. O çuna, sa i fort që jam, a. Ue. Të bëj grab i pari. No, demon. Ue, desha me ik drejt, o bro. Gjujta, GG. GG, një shans për ta bërë grab. Ngeli në dorë, okej. Los Spugi kombo në dorë. GG! E mora, i dhi varracën, çuna, e mora, i kam nxi jetën, bro. O bro, po. Gjuhu! Gjuhi mër burr! Los Spugi combo? Ky që ka fare dhia racën. Ue, mora, çuna. Më të thjesht se kaq nuk e ku me gjetë, o bro. Ky që ka noob fare, ky. Se ku e ka marrë Los Spugi kombinacion. Zoti. Jo, bro, s'po i gjuj dot mër burr. 2-1 për mu, bro. Edhe një round ta fitoj. Nuk ka mundësi, bro. Po pse i ngel në dorë për herë, mër burr? GG. What the fuck, bro? O bacon muti! E mora, çuna. GG! E mora 3-1! Fitore aty, çuna! E fituam dhe këtë duelin tjetër dhe shkojmë me duelin e radhës. Okej, e fituam Los Spugi kombinacion, plus është dhe yin yang që është super rare dhe shkojmë me PvP-n e radhës. Nisi dueli i radhës, çuna. Këtë 6-7-in ma dha fan si gift nga që ai do të vejë një gjë që nuk krahasohet me Swaggy Brosin dhe shkojmë. Ajde teleport për në PvP, ai do të vite. Los 6-7, çuna. Kishte dhe Los Mobilos Yin Yang, po. Nuk më pëlqen dhe ai shumë, kështu që si përfundim ka për të vënë Los 6-7. Një 6-7 më dha gift dhe shkojmë me PvP. Si përfundim, unë do të vi Swaggy Brosin dhe Algiers është, o bro. Ke Algiers unë jam nuk fare, nuk di as me lujt. Me Algiers. Hajde, bro, akoma nuk është fut në loj bosi. Okej, qa do të vi? Los 6-7, GG. Tani ta bëjmë ready. O pal, mos i ndro, o çuna. Ati ve tang tangun ti dhi racën, hajde. Hajde, çuna. Edhe po ma mori. Rëndësi ka pjesëmarrja. Edhe po ma mori tang tangun. Dhia racën. Accept po e bëjmë dhe shkojmë tek dueli. Ju që ka me një kat dhia racën do të rifet let. Ky ka vetëm betin. Prit, një sekond. Një sek. E bëjmë bet. Vetëm bet e bëjmë. Okej, e bëjmë vetëm bet, o bro. Vetëm bet. Se qege me një kat. Okej, hajde. No way, bro. Hajde, hajde, hajde. Ka vën trapi, ka dhi racën. Si përfundim, GG e mora i pari, bro. 1-0! Jo, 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 një shans për ta bë grab. Rrezikim. E fitoj, e fitoj 1-1, bro. E vështirë do t'jetë kundër këtij baconit. Hajde. Hajde, çuna. No way, no way, no way, no way. S'po qojmë, s'po qojmë dot. I ka bra, ne. Dhia racën. Hajde. O, bro, po nuk po shtypet kjo. O, nuk kam në slap, po çun. Dhe, po pse mër burr, pse? Ikra ku di me lujti. Jo, më gjujti, ngelin dorë. I ngelin dorë, o bro. No way! GG çuna! Ha, 2-1. E morëm dhe një los 6-7. E kemi los 6-7 në dorë, o bro, në dorë dhe në këmbë. What the fuck, bro? Fitore 3-1. Mbarohet ndeshja. Qa do me vjell prapti nuk kthehet mbrapsht, nuk kthehet mbrapsht. Dhe kaq ishte për këtë video. Shpresoj t'ju ketë pëlqyer, mos harroni të bëni një like dhe një subscribe edhe shihemi videon e radhës. Bye bye.